M25 korrik të vitit kaluar, njësitë e posaçme të policisë së Kosovës u dërguan në veriun e banuar me shumicë serbe për të vënë në kontroll vend kalimet kufitare me Serbinë. Operacioni u pasua me reagimet të serbe lokal, gjë që çoi në trazira të dhunshme që lanë pas edhe të vrarë të plagosur. Një vit pas operacionit, vërsimet rreth efekteve të tij janë të ndryshme, sikundër edhe pikpamjet për zgjidhjen e situatës në veri. Nga Prishtina njofton korrespondent yn Leonard Sheo. Një vit më parë, qeveria e Kosovës dërgoi njësitë e posaçme të policisë për të vënë në kontroll vend kalimet kufitare veriore me Serbinë. Operacioni u pasua me trazira të dhunshme që lan pas vetës një pjestar të policisë së Kosovës të vrarë dhe disa të plagosur. Rrugët në veri u mbyllën me barikadat e serbëve lokal që nuk pranojnë shtrirjen e institucioneve të Kosovës në zonë. Pothuajse gjatë tër vitit, trazirat e herpashershme përfshin zonën e banuar me shumicë serbe. Një vit pas operacionit, vlerësimet janë nga më të ndryshmet. Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, thotë se operacioni 25 koriku të vitit të kaluar shënoi fillimin e ndryshimit në zonë, ku për 12 vjet ishte lejuar korrupsioni, krimi organizuar dhe veprimi i forcave serbe të sigurimit dhe të zbulimit. Me 25 korik të vitit të kaluar, ka ndodhur fillimi i goditjes përfundimtare të prezencës së tyre. Naturisht, ka mbetur për të bërë edhe më tepër dhe sot Kosova në angazhimet e veta për lëvizje të lirë, për rend dhe ligj, për demokraci dhe investime socioekonomike e ka mbështetjen e plot të gjithë botës demokratike. Në veçanti, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Brukselit, të NATO-s, në bashkëpunim edhe me ULEX-in dhe autoritetet tjera. Pra ka qenë momenti kritik, vendimtar i kthesës së mbar për vërën kontrol plot të territorit të gjithë territorit të Republikës së Kosovës. Ndërkaq lëvizja vetëvendosje në opozitë vlerëson se operacioni i atërshëm nuk përmbushi synimet. Nën kryetari kësaj lëvizje, Glau Konjufca, thotë se tash janë në radhë bisedimet për statusin e veriut. Lëvizja vetëvendosje qysh të nesër më në ndërhyrje së qeverisë në veri, pra më 26 korrik 2011, kur me urdhër politiku të rrëqen forcat nga tje dhe u lan kufit në mëshirën e bandave të organizuara kriminalit Serbisë, pa të paralajmëruar se tërë kjo po bëhet qeveriu të përfundoj në negociatë. Sot një vit pas jemi në prag të këti procesit të dëmshëm. Beogradi ndërkaq sërisht ka hedhur idenë ndarjes së asaj zone. Presidenti i ri sërb Tomislav Nikolić është cituar të ketë thënë ditë më parë se ai është i vetëdijshëm që nuk mund të jetë president në Prishtinë, por po ashtu sipas tij as Prishtina nuk mund të ketë president në veri të Kosovës. Autoritetet në Kosovë thonë se për gjendje në veri do të diskutohet me qytetarët e atjeshëm, por jo edhe me Beogradin, duke hedhur poshtë ndërkaq çdo mundësi për ndarjen toksore të Kosovës apo trajtimin e veçantë të veriut të saj. Sidoqoftë, krahas thirrjeve për vazhdimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, janë shtuar edhe thirrje që çështja e veriut të jetë pjesë e një dialogu paqësor, një thirrje të së cilës të martën ju bashkua dhe sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.